Gazmend Bardhi nxjerr blo Framon me dokumentin e SPAK të Fala Olsit. Çështja Xhibraka ka rikthyer sërish përplasjet mes kryeministrit Edi Rama dhe kreu të grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Bardhi pretendon se ka ngritur padinë ndaj Olsi Ramës duke akuzuar si të përfshirë në ngjarjen e laboratorit të drogës, ndërsa kreu i qeverisë e mohon. Në një reagim tjetër në X, Gazmend Bardhi ka dërguar selam kryeministrit Rama me një përgjigje nga kreu i SPAK, Altin Dumani për dosjen Xhibraka. Vëllai i Olsit vazhdon me gënjesht traditore duke u përhumbur në nocione juridike që as i kupton dhe as nuk mund t'i kuptoj. Po more budalla, po kallëzim kam bërë, lexo përgjigjen e drejtuesit të prokurorisë së posaçme zotit Altin Dumani. Unë nuk do të bëj kallëzim në formën që don ti dhe yt vlla, me qëllim rivarosjen e çështjes që ekziston nga prokuroria e Hanoverit. Unë kam bërë kallëzim siç e kërkon ligji në këtë fazë ku ndodhet çështja penale dhe që ka sjell eksaktësisht atë që unë kam kërkuar, rihapjen e dosjes penale 335-1-2016, që prokurori yt personal e kishte varosur në 2018-ën. Tani çështja mban numër 88/2024 që do të shënoj gjatë gjithë jetës dhe duhet ta mbash mend mirë. Deri atëherë, ndrysho strategji. Të fala Olsit dhe kujdes narko automjeti me targa AA 653DM. Shkruan Bardhi.